Jemi kthyer në studio dhe do të flasim me Lear Tërmkollën, trajner i CrossFit, i cili do të na flasë në lidhje me gojërat e CrossFitit. Përshëndetje Lear, mirë se erdhe. Përshëndetje Vitore, mirë se erdhe. Faleminderit që keni ardhur, është kënaqësi gjithmonë me ju pas këtu. Faleminderit për ftesë. Paraprakisht, para se me bisedu për gojërat dhe sukseset e CrossFitit në treko, çka është CrossFiti? Për gjithë ata që nuk kanë informacione dhe nuk e dinë, po besoj që shumica e di. CrossFit është një program i forcës dhe kondicionit që përdor lëvizje vazhdimisht ndryshueshme dhe që zakonisht ekzekutohen në intensitet të lartë dhe përdorën lëvizje funksionale që korespondojnë lëvizjet që ne i bëjmë çdo ditë. Element kryesor në ushtrimet CrossFitit është koha. Qëllimi është ushtrimet në një kohë saktume, sa më shpejt. Duke performuar lëvizjen në mënyrën sa më dur. Çka është në esencë CrossFiti? Tregona më shumë për strukturën ose për mbajtjen e CrossFitit. Zakonisht ushtrimet në CrossFit bëhen në grup, drejtuar nga trajneri. Gjithë trajnerët e CrossFitit janë trajnerë të licencuar. Duhet të kenë kredenciale si trajner. Ushtrimet bëhen grupe të vogla, deri në 15 persona zakonisht, varet edhe prej hapësirës edhe prej boksit apo filialis, siç e themi ne. Ushtrimet zgjasin rreth 1 orë, praktikisht. Pjesa kryesore është workout of the day, WOD, që i themi ne, ku bëhen lëvizje funksionale, kombinon lëvizjet e gjimnastikës, peshngritjes edhe lëvizjet e kondicionimit metabolik. Ku është e sisnjet kadi? Ku është e ardhmja e CrossFitit dhe ku na gjeni dhe si shtet filial? CrossFiti është një sport ose një metodologji e re, po në esencë lëvizjet dhe ushtrimet që përdoren në CrossFit nuk janë të reja, janë përdorur që një kohë në sport, po gjithashtu edhe si lëvizje që ne i bëjmë çdo ditë. Është një trend në rritje shumë shpejt. Në Kosovë ne jemi filiali vetëm për momentin. Edhe po kemi shpresë që në tarmën kam u rritë edhe në Kosovë, siç është duke rritë në përvendet tjera të botës, siç tash është trend në rritje shpejt, për arsye se i përgjigjet shumë mirë nevojave fizike edhe psiqike të atletëve ose pjesëmarrësve në ushtrime. Sa keni pas sukses prej vitit 2007, kur edhe e keni hapë CrossFit-in? Jashtëzakonisht, ne jemi rritë nga dalë, po ka pas sukses jashtëzakonisht madhë. Edhe po shpresojmë që ky trend ka me qenë gjithmonë rritje, edhe kemi mujtë me ju përgjigj kërkesave të klientëve që i kemi vazhdimisht. Tregon edhe për pjesën e termineve, sa pjesëmarrës duhen me qenë në grup? Po paraprakisht 15 persona, se maksimalisht 15 persona në grup, gjatë një seance, që gjatë një orë. Cila është pjesa më e vështirë një seance? Si ja kësha mujtë me të qujtë pjesa më e vështirë vetë ushtrimet, po nështë ta pjesa më e vështirë është durime për fillim, deri sa të mësosh edhe adaptosh me lëvizje, dhe sidomos me lëvizje dhe peshngritjes, ku duhet me ushtru me peshë shumë të letë, ose pa peshë fillimisht, me mësu motorikën e lëvizjeve, e pas taj me rritë intensitetin gradualisht. Që kena është ashtë pjesa më e vështirë me pas durim? Sa jenë vedusu njerëzit me marë pjesë, dëmë të njerëzit me marë pjesë në CrossFit? Po, zakonisht njerëz që vinë tek ne, sa muaj më pas, jenë të informumë si përfaqësisht, në basë internetit, shumicën e kohës, ose që kanë dëgjuar, ose që ka qenë ndonjë shtet tjetër, kanë marë pjesë ndonjë ushtrim të CrossFitit, po jenë të interesumë njerëz zakonisht shumë. Ndëgjojnë me shumë me mendje, dojnë me mësu me shumë, edhe gjithan ta që i kemi njën krejt regull, vinë regullisht edhe i kushtojnë shumë në nësi ushtime. Qësh mundën me marë pjesë krejtën gara? Garat e CrossFitit, fillimisht, janë të hapëra për gjithë, gjithë ata që bëjnë CrossFit, edhe mundën me marë pjesë për mes filialeve. Kualifikimi parë, apo pjesëmarja e parë që i themi në është Open Games, CrossFit Open Games, që manë gjithë vit. Zgjasim 5 javë, një ushtrim për javë. Momentalisht jemi duke marë pjesë i filial. Prej se cili shtetë
një mashkull dhe një femër më të mirë, me rezultatin më të mirë, kanë drejtën të marrin pjesë në garat finale. Gjithashtu edhe janë gara sanksionale. Janë bërë disa ndryshime të vogla këtë vit. Në fakt jo të vogla, janë bërë disa ndryshime që japin mundësi njerëzve prej këtë botës me marrë pjesë. Edhe gjithashtu pjesa e dytës e faza e dytë janë gara sanksionale. Ku nëse s'mundesh me marrë pjesë përmes shtetit, ki edhe një mundësi me marrë pjesë përmes garave cilat bëhen nëpër filiale apo evente të ndryshme në botë. Deri kur do të zgjohesin garat? Open Games, kjo 19.4-shi ka qenë javën e kaluar, është mbyllet sëtë, është edhe një javë, edhe një ushtim që kam betë. Ne në Krosfit Prishtina organizojmë të shtundën, është dita e fundit e garave të Krosfitit. Edhe për krejt ata që kanë me fitu, garantë edhe dalin fitues, në fond ku kanë në shku të qëtë? Gjithë nuk mundë me fitu, dy më të mirë, një moshë një femër, kanë drejtën të marrin pjesë në garat finalit Krosfitit, ose Krosfit Games, që në garat më të mëdhaja të Krosfitit. E ato që dy vitet e fundit janë duke në bajt në Shtetet e Bashkuara. Po shpresojmë që... Atje du të marrim pjesë, po. Më si që fitojmë këto? Po. Më shumë. Leart, faleminderit që ishe pjesë e emisionit pas një tripun. Dhe na dhe gjitha informacionet sa i përket garave të Krosfitit, shpresoj t'ju kemi edhe herave të tjera në emision. Gjithashtu. Shkojmë në një blog të shkurtër marketingu, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.